Filloj më tani biseda tona të përdiqme, urdroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjesi. Urdroni. Mirë se erdët. Urdroni. Edhe urime i bëj gjithë shqiptarve, shëndete mbarësi. Po, mbarësi dhe për ju. Po, faleminderit. Kam disa urime faktikisht. Po. Urimin e parë e bëj për pambarësinë de facto të Shqipërisë. Sepse kemi 37 vjet një herë nuk diskutohet, por ta filloj që nga fillimi s'duhet të zgjatem. Ne bëjmë që në thonë, duke bërë që në thonë, ajo pika e shiut, që ne dim ku pikon, asë njerë nuk e riparojmë. Jo që nuk e riparojmë, por ka ardhë të gozmaduar, edhe shqiptarët zdo vit lagën më tepër. Dhe guptohet duke u lagër kërkon një strejt tjetër. Kështu që tjenë më të vendosur, për të ashtirë atë organin si që ka Shqipëria, naturisht, duke marrë këshilla, por duke përshtatur kushteve. Pa. Dhe kjo i takon natyrisht politikës. Pa. Urimin e dytë e kam për livënësit. Në qovë se duen të rregullohet Shqipëria, duhet që ligjet të bazohen në atë librin themeltar të kushtetutës. Ligjit nuk interpretohet si mas mendimi tim, ligjit zbatohet. Dhe pikërisht të vitim ku thotë, zbatimi ligjit. Pa. Si kur të e bëshëm o një bëjnë dy, atëre ta diskutojmë të, ta interpretojmë një bëjnë dy. Mm-hmm. Anë që ose do a bëjnë tre ose zero, është problem tjetër. Dhe fakti që ne zgjatemi për interpretimet ku ligjit thot kështu taksative dhe nuk ndryshon, atëre kjo është do me thënë një domës dëshmëri. E theksoj dhe njëherë, themi zbatimi ligjit, jo interpretimi ligjit. Qartë. Zgjatet koha, bëhen debate, zihen, shahen, dhe puna pendon shumica dhe kështu që ku ishim as gjikundi. Ngjarjet e fundit pa u zgjatur i dim të gjithë. E treta, po. Inshallah, uroj do Zoti, nuk i cik mendja malit të zi, Serbis apo Maqedonis për të kërkuar varet atyre që ranë në luftën e Shkodrës në 13-ën. Sepse në qoftë se do të vazhdojshim që kanë arë si pushtus, kanë rënë në territorin shqiptar, dhe kërkojnë të bëjmë vare, atëre të nërtojnë piramida dhe Shqipëria të kthehet ato kufit që fatkeqësisht edhe në konferencën e 19-ës, kërkoni me ngurmë që Shqipëria të coptohej midis së fqinjve. Kështu që lutë Zotin që ato që kanë në dorë këtë punë, me ato VKM-të e famshme, me VKM-të e famshme, që një ligj i bashkangjitet 20 VKM, të mos vazhdojnë që të japin territore shqiptare, tokë shqiptare, për ato që kanë ardhë dhe kanë pushtuar Shqipërinë. Dhe fundi që kam, një vrejtje, mbase e te proj këtu që po e thejmë në televizion e ekranin tuaj, që kur t'japin këto emisionet, mos në japin ato që jetoj në jetë luksi. T'japin njërës të cilët kanë dalë nga hiqi, nga një pun intensive me munde me sakritica, dhe kanë arrit diçka. Sepse ato që erdhën e pasuri, vun pasuri, dhe tani na bëjnë reklama se si të hanë, se si të bëjnë në shpinë, se si kalojnë pushimet, duket mua se ndikon negativisht, ke pjesa tjetër. Pa. Sepse xhelozia është pjesë e qarkullim, egoizmi është një qarkullim, dashje pa dashje, fillon që ke fëmijët e vegjël, të cilët prindërit nuk kanë mundësi që ti arrin këto, dhe natyrisht ke të mëdhenjt, ke sidomos tek të rinj, të cilët përpiqen, por që nuk arrin gjë, sepse nuk kanë mundësi kushte për ato që kanë pas mundësi për këto që fola përpara. Faleminderit. Faleminderit edhe ju që sjellni mendimet tuaja këtu në emisionin ton. Kemi mbritur në pjesën më të rëndësishme të emisionit në hapësirën dedikuar tërësisht zërit qytetar. Urdhëroni, mirëmëngjes. Urdhëroni, ju lutem. Ju lutem flisni. Presim dikë tjetër atëherë. Mirëmëngjes. Është larguar edhe ky qytetar, por telefoni ynë është vazhdimisht i kërkuar. Mirëmëngjes. Flisni, ju lutem. Ka një problem teknik apo çfarë që nuk dëgjoj? Mirëmëngjes. Flisni pra zotëri. Alo, mirëmëngjes. Flisni zotëri, publiku po ju dëgjon. Mirëmëngjes. E tha mirëmëngjes tre herë, urdhroni, flisni. Presim dikë tjetër atëherë që është gati për të folur kur i bie telefonit. Mirëmëngjes. Alo. Urdhroni zotëri, flisni. Dashim ti je? Po, flisni zotëri. Dëgjoj shumë
Flisni pra ulni zërin e televizori se do ngatrojni, si shpo ngatrojni të një. Shiko, po. Gjoj shumë njërës aty që majnë telefon. Po. Edhe njërë i shumë për sene, tjeti i lëvdon për dem, tjeti i blon për ses, qërë, njëri tjeti. Po. Ato nga një u bënë 101 tani, Shqipëria 58 në 100 parti, 57 në 100 parti, Amerika 58 në 2 parti. Përndaj të mblizni kohë nga për teritarët edhe për politikanët të bërë zotë këti vendi. Po kjo është mesajji që vjen nga ju në këtë fillim viti. Vazhdoj me të tjerët, urdroni mirë mëngjes. Urdroni, lutem. Alo, bashkima. Po flisni, ju lutem. Unë jam një qytetare këtu, kom bo dhe një fishitit kapa. Po flisni. Kom bo një kërkes këtu nga në gazetarëve që unë jam një e përndjik me politikë. Po? Edhe kom bo që në 2008 me vendim të KVM-s, është morë vendim që të jipët të kësti Ibrahim Azizdasit që është i pushkatuar pa gjukim. Po, pra ka dalë emri në listë. Edhe njërë 2012, jeshtë afatit, që ka bërë vlajt po të njëtin aplikim për gjagjën tim Ibrahim Azizdasi. Ju lutëm, më skjeroni se unë këmë bëzë, me letra këmë vërshuë bëzë. Nuk e mora vesh, një minutë, për qëfar kërkoni sqarim, qëfar nuk shko? Unë kërkoj sqarim, si qytetare, për shemull, që jam e përndjek me të politikë. Po. Se vendimi KVM-së, o si dhanë në zëndë, qishë në 2008-ën, e derin 2017-ën, dakti, 18-ën halje po të bëha, por unë e morë vazhdimisht vendimin e KVM-së. Pra pse nuk zbatohet? Ministria Drejtësisë jashtë afatit. Unë këmë shkua, këmë bëllë gjithë ato kërkesa në Ministri Drejtësisë. Asë sa jëmë zonë, këmë pro dhe policinë atje. Sëpse, gjaku i gjagjajtim nuk duhet të marët i zëllë, se ajo është në komunizëm, i vraj, pushkatuar, nuk i dhjetë edhe vazhjës të kuashtë, bashkim. Ta? Ju lutëm si gazetarë, ju lutëm, jam ta i remema. Nuk kom lëmë zirë... Pra pse nuk zbatohet vendimi VKM-ja, thoni jo? Me tretën tonë i bashkim. Më falë pra, më falë që ta... Nga kriministri që i kom bo letat, kriministri, është zonë drejta që gjagja jemi të akone drejta. Ose më djenë nga Ministria Drejtësisë. Pra puna ka ngecur në Ministrinë e Drejtësisë, thoni jo? Jam shumë e lëmë. Më falë pra, ndihë lodhjën të edhe në mënyrën se si nuk përsharoni si shduhet. Ju thoni që ka ngellur problemi... Më falë pra... Me letra, me president, me Ministrinë e Drejtësisë, Ministria Drejtësisë, në 2011, që të vlajnë njështë asatit. Unë nuk jam dhe porë të zhinët në naime, bashkë me mu, bashkim, që kemi bërë aplikimin 2008-ën. 2008-ën o të zhinët me ministritë mrenjë. Pra të njithet, të njithet, pra të njithet aplikimi ju edhe jo i vlajtë, thënë ju. Të një e shumë dhe që të morë dhe më shpërgjimin e të gjajtë. Po, të përpiqemi sa të mundemi që të kuptojmë se ku ishte shqetësimi i zonjës në mënyrë që të përshpejtojmë, të ndikojmë në përshpejtimin e gjërave. Urdroni, mirë mëngjes. U sheni, lutem. Urdroni, ju lutem, flisni. Desha lidhe me bashkimin. Po, bashkë po flasim, zotëri dhe publiku po na dëgjon dhe këtë bisedë. Ulni zërin e televizori që mos ngatrojeni. Alo. Flisni, zotëri. Desha të vetëm dy lafe. Po, flisni. Ne, po marrë me historinë e largët. Kime sheni, ja latë birit. I biri, ja latë birit, si puna i lirë medës. Për të mos humë partin, ja la i Monikës. Këma shturë për atë familje, edhe për Shqipërinë që ka në theqë një president të tjilë, si i lirë meda, edhe si Monika për madhe. Që është një me cjellën e saj një rrugace. Ka që kishit? Pa. Vazhdoj me të tjerët. Urdroni, mirë mëngjes. Mëngjesi. Urdroni, lutem, flisni. Urdroni? Flisni. Koha për të zgjuar, more. Po, koha për të zgjuar jemi, flisni. Kisha këtë problemin, more, që me këtu të prezjuktuet, parat e këtire. Po? Edhe vinë problemi që 4 heri kam bërë dokumenta dhe 4 heri skuptonët asë qajnë kokë fare. Njere këthejnë tani këtë fundit se kanë këtje fare.
Po i keni, që ju a kanë kthyer, ka munguar në një dokument besoj, apo ja? I kanë quar dhe kode fundi, kanë quar kode fundi dhe s'kanë kthyer fare fare haber. Kure e keni quar për herë të fundit? Për herë të fundit para në muajnë të torë. Edhe pristi i përgjigje për... Po, po s'ka herë të përgjigje. Ba i thot, ba i më ka vdekur, jam djali, kupton? Po? Edhe ki problem është prej 4 herë kjo. Edhe po 3 herë pse ju a kanë kthyer? Ka munguar diçka? Para mungon te një dokument i vëllait, kish nuk kish bërë çelësim, çelësuam nga dekja, se më ka. Po. Se kur i bëjmë dokumentet duhet i bëjmë të plota në mënyrë që mos na kthehen pastaj për arsye procedurale, apo jo? Po, prandaj edhe kjo është problemi që po tale nuk e di se si është kjo punë. Ai thotë mori kish ne pas, thotë kish ne ditë pra thotë. Trashëgimtarët. E për jo tani i keni quar të plota me sa duke të erën e 4, apo jo? Po tani të plota po vajtë 2 muaj, e të sa, irin që... Pra jeni në pritje se kanë kaluar 2 muaj nga aplikimi në shqetësimi juaj që vjen këtë mëngjes. Urdroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjesi. Urdroni. Po. Urdroni, lutem, flisni. Po, mirë mëngjesi, shoku bashkim. Mirë mëngjes dhe njerë. Në ratë të parë dëshëroj të flasë për situatën. Po? Opozita... Po mundohet që të krijojë një skenar me qëllim që të krijojë një 97 apo 98 për të shpëtuar përgjegjësisë së ndëshkimit për krimet që janë bërë. Dhe pse e them këtë? Fakti që kryetari i Partisë Demokratike de facto Sani Berisha hodhi idenë që të bjegë mandatet e vërteton më së miri një gjithësirë se ku është qëllimin. Pra ndaj unë i bitire gjithë popullin shqiptar. Kur të mos ngrien që t'i bëjnë, do me thënë iso, sa liberisha, se kujdo tjetër që do loj partije, ku nuk preken interesat e qytetarve. Po, kështë... Vetëm kur preken interesat e qytetarve, atëre duhet të ngrieni. Po, së pari, thëtë. E përket në vizja socialiste e për integrim, pa. Që shumë herë quhet Lëvizja Socialiste dhe Tinatosur, unë do të pak zonja me emrin Lëvizja Socialiste Interesave, e cila ka qenë në pushtet në vazhdimësi dhe hiqe si e virgjër, se gjojan s'ka përgjësi për asgjë që së bërë. Qartë, edhe me ndimi juaj, më mbaruat të përkeni akoma? Pra ndaja kam bindjen dhe... Të mendimin që duhet të luftojmë, që të mos lejojmë, që të shkatërrojë Shqipëria për herë të tretë. Po, vazhdojmë me të tjerët. Urdroni, mirëmëngjes. Urdroni, ju lutem. Ju lutem, flisni. Mirëmëngjes, bashkë. Mirëmëngjes. Unë desha themi të gjera lidhe me heqin e këtyre mandatave që bën dje. Po? Si ka mundësi më bërizet, sa mirë të hejri akuzohet për tonelata drogë dhe si gjithë mandatit. Ose këta dy përgjera shumë të vogle e gjithë mandatit. E para, e dyta. Pa? Si të thonë të zoti bashkim më gjithë ta militant, partijak, ta këta... Që të mos kjo moshe të tret një gjithë, lasi rreth 5 minuta. Ja, 5 minuta nuk flet njeri këtu tek ne. Këtu tek ne, 2 minuta, a i që e te kalon të 3 minutë që unë e ndërpres pas taj, po. 2 minuta kemi në këtu, për se cilin. Do t'i më gjithë të shprej. A po, jam pjesë e mentalitetit të kohës, jam pjesë e realitetetve tona dhe ato mendime, apo jo? Po, mi, qatë mire s'jelin ato mendime, dhe misë, ato eritoj njërë. A, është tjetër gjë, pas taj hajde të gjykojmë, pra ne këtu ne kemi të hapër për të gjithë, në mënyrë që ta kremi një forum qytetarë këtë emision, për të debatuar edhe me mendimet që i kemi të kundër ta. Dakor, më dakor, po unë tepse nuk gjithë gjë, vetëm thjeshtë, janë, është një pjesë shumë e keqe e popullit. Pra, pjesë e realitetit është. Në një lloj mënyre emisioni ynë dëshmon të gjitha realitetet e thjeshta qytetare pa truk. Faleminderit atëherë. Ja me këto mendje nuk bëhet më buri. Mirë, ja, ju thoni mendimin tuaj dhe këtu është edhe e mira këtij emisioni. Ne këtu kundërshtojmë edhe mendimet që i gjykojmë të kundërta. Urdhroni. Mirëmëngjes. Flisni, ju lutem. Dhe ka të fjasë të dekëm lëzimin. Ta?
Po flisni, mos bëni ashtu. Ulni zërin e televizorit nëse doni t'ju dëgjoj mirë, gjë e parë. Ju lutem ulni zërin e televizorit nëse doni që ju të dëgjojeni mirë nga publiku. Jeni në komision, të çohet në komisioni i përshtatshëm. Ku të çohet? Në vilën Furrëj. Ku i mori disa të lekaj që boni atë vilën Furrëj? Pra, duhet filloj nga kryeministri tani jo, nga vila. Kryeministrin e parë. Po. E dyta, ke Vlautin. Po. Ku i mori disa të lekë bleu vilën këtu? Po, kam përshtypjen që i ka marrë me legët e bashkimit Europian, nuk e ka vilë private. Jo, nuk kam si, që e komisioni edhe për diram, pa? Që të po tje se të bëhas hetimi përgjishëm për gjithë, e në falë këtë ministri, të dytën ke Vlautin, pa? E me rrasë këtë gjithë. Në kjo se të bëhas një hetimi përgjishëm, gjithë se të bëhas me pjesë, ove që ma dati dy deputete, edhe këtë e mështë që të më dhej, asë një mbotë. Mm-hmm. Atëherë, e dyta, shoferi e shkushtje e i soto, soto. Da. Si ka mundësi e i, unë jëmë bo vetë operime, nuk isha një 500.000 lekë, 200.000 lekë. Kurse e për nënë e vetë 550.000 euro. Për një smunje 550.000 euro e nuk jetë e pa parasikushme. Da. Atëherë sa mirë të hriko ka që likë për me nëzirë ato nga bugë, me bugë aronë 50 milion. Se gjithë këtë drogë, kësa një të ahiri, e këtë drama ka shku. Tu është krim. Hene por i dhanë pasaportën, ta një dhërë në atonë, dhe dali sa një të ahiri pa fasë, në zbëj po të fejshkret. Taksat i venë, krimin pushtet, popli ka maru, ka e cikisha. Falimderi që s'ilni këtu, mendime të uaj ashtu si që keni. Urdroni, mirë mëngjes. Urdroni, lutem. Mirë mëgjes. Jëmë një banonë nga qyteti. Vetëm, ju lutem qartësoni pak zërin tuaj që t'jo dëgjojmë mirë problemin që do silni. Jëna një banonë një qytetit Burrelit. Një qytetit Burrelit, po? E dhe, primi të pasas mundje dhe martur dhe me dollare e gjëve. Dhe akoma, nuk në vanë subvencionu, në bas primi njësit që të dhe përgjigjët shtetit për të sfonë. Dhe me zëmën të ullët, ma shkun lëpë të rjënë asishë, nuk vinë në kurrejtë. Në të pytë kriministë, se vëjnë të gjënjënë. Qartë, dhe unë ju falenderoj që ju pyetjen për kryeministrin dhe shqetësimin tuaj e sillni këtu në emisionin tonë. Emisioni i qytetarit të thjeshtë. Urdhëroni, mirëmëngjes. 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 Urdhëroni. Flas nga Tropoja. Po, urdhëroni ju lutem. Jemi 57. Mirëmëngjes. Po e tham, mos dëgjoni vetëm televizor se do ngatrohemi, do i themi gjërat nga dy herë pastaj. Jemi 57 të verbër të shoqatës të verbër të Tropojës. Po. Edhe me të padrejtë shteti na ka ndaluar një pjesë të parave që na takonin. Çfarë parash? Me çfarë motivi i ka ndaluar? Kemi bërë gjyshë dhe kemi fituar atë, por prapë se prapë, ka 2 vjetë që kemi fituar gjyshën, ka 2 vjetë që po vrapojmë pas, i thomë, shtetit në japë para që në takojnë që kemi fituar me gjyshë, shtetit e thotë shkonin të bashkia, bashkia thotë të qeveria. Ne nga 57 dhe jetë janë të vdekur. Edhe kur vdicin, vërdetës i kanë sytë, po ata vdicin me sytë hapër, dishin me gjëmë, dishin me marak, që ti marrë në ato para. Pra dy vjetë që ju e keni... Pa? I lutim edhe bashkisë Tërpojës, që të vend dhe orën zemër dhe t'ju kthejnë ato para të vebre dhe të Tërpojës, pasi ju takojnë dhe i kanë fituar me të drejtë me gjyqë. Ta dy vjetë po sërëllatën dhe po talën me të vebre, me 27 të vebre Tërpojës që kanë ngellur. Ta të kisha unë. Është një problem të për rëndësishëm. Bashkijave, qeveria e kanë parasysh këtë kërkes. Po, është një problem i rëndësishëm dhe është e pakuptim të përse nuk jepet e drejta të verbërve të Tropojës, të cilët kanë fituar dhe gjyqin para 2 vjetësh. A funksionon përmbarimi, sigur të tha që përmbarimi do t'i ekzekuton dhe të gjitha vendimet gjyqësore dhe nuk do të linte gjë brënda një viti. Por, si do qoftë, ata, si shvidel nga qytetari,
të verbrit presin prej 2 vjetësh të zbatohet një vendim gjyqësor. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes zoti Bashkimi. Urdhroni. Përshëndetje për emisionin. Urdhroni. Kam ja dy çështje. Flisni. E para i uroj opozitës që 2018 ta largoj opozitën nga dhuna dhe e dënoj dhunën e opozitës në protestën e muajit kaluar. Ta? Kjo opozitë nuk kërkoj të mbronte kushtetutën, por kërkoj të mbante nën kontrol. Me dhunë, prokurorinë e përgjithshme për të mbrojtë dosjet e krimit që ka bërë. Pranaj, unë i them opozitës që ta krijoj dhe ta marri besimin e qytetarëve shqiptarë, të bashkëpunojnë ngushtë me Baxhorancën, të krijojnë komisionet e drejtësisë të Këshillit Lart Prokurorisë dhe të Këshillit Lart Gjyqësor. Dhe vetëm kështu opozita do ta marri besimin e qytetarëve shqiptarë dhe nuk do ta marri kur me dhunë. Ndërsa zgjedhja e krye prokurorës së re ishte një fitore e madhe për gjithë popullin shqiptar dhe për drejtësinë shqiptare, që u shkput një herë për gjithmonë prokuroria shqiptare nga sundimi i opozitës dhe kaloi në shërbim dhe në vullnet e qytetarëve shqiptar. Dhe zgjedhja e prokurorës së re ishte në përputhje të plot me kushtetutën e Shqipërisë dhe me vullnetin dhe interesat e qytetarëve shqiptar. Po do unë falenderoj. Po ju lutem tani ti vëm një pikë se ju e pardje folët prapë dhe ju lutem tani. Dhe e dyta, vota e Shqipërisë në Kombet e Bashkuara nuk ishte ku në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Qartë. Por ishte kundra pushtimit të Izraelit të Palestinës nga Izraeli. Dhe vota e Shqipërisë ishte e vleshme dhe e drejtë, se Shqipëria nuk është një vend pushtues. Qartë. Dhe nuk mund të përfitoj kapital politik, as opozita, as kryeministri. Qartë, qartë. Meta, dhe nuk mund të shmanget do drejtësisë me këto deklarata, jo të sakta dhe me këto deklarata servile. Miru pashëm, zoti pashëm. Po, ju lutëm dhe hyni pak më rallë në emision, ju lutëm, jo për ditë, Urdhroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Urdhroni. Urdhroni, ju lutëm, flisni. Ulni zërin e televizorit, mos lëtrojni. Flisni, ju lutëm. Unë do flasit shikë për problemin e pacientëve të lësëmi. Po? Problemi gjakut është katastrofë. Po, është një problemi madhë, mungesa e gjakut, po? Më takon që të përshëndes qytetarë gjatë vitit që kanë dhuru gjakë. Po? Edhe të zotë i shtovë tjetër, dhe shumë grupeve që punojnë për dhurim në gjakut, po që to që gjakut është i pamjaftueshëm. Kam dhe një problem të dytë në lidhje me një medikament cilësore, që është miratur në 2007, një medikament i shtretit cilësor që ka ndikuar në shtimin e jetës pacientëve, që sot ka pacient që janë bërë me fëmijë. Tashti është lista tjetër që kaloj dhe rimbursim. Firma e originës prodhuese ka prodhuar medikamentin tjetër, që diskutojt medikament të rria shma i mirë se i vjetëri. Edhe në Ministri Shëndetësisë nuk i kërkojmë fond shtesë, ne i kërkojmë ai fond që në është dhanë ka 2007 deri më sotë, të në jipë dhe në 2018. Po jo në një nëmpunës, sot është medikament cilësor, po desh të asjen firma prodhuese, ja këpot një 30-20% të ulçmimin. Medikamenti që mendohet të vi, punët, shumë një di problemet, a i medikamentet përdoret një 3-4 vjetë këtë pacientet ati shtetit që i du me sjetë, basën e të sjetit dhe në Shqipëri. Pra në i lutëm kryeministit që jam drejtu ka një muaj për para, Ministrë Shëndetësisë që edhe te kam njoftu, dhe Institutit Sigurime Shëndetësore, ta kem prioritet që këto djeve vajza të bëjë gjyshet darpe. Pa falimderit edhe ju që sinë edhe ju shqesime të rëndësishme në emisionin tonë. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutëm. Mirëmëngjes, Bashkim. Mirëmëngjes. Në lam një vit me të mija njështë të vërë me armë djarëri. Po? Një me mija, po me shimë, me vjetra, se pashme mija. Kemi me 8-10-9 vjetë vërë me armë djarëri. Rëthë 100
të vrarë maksinetë rrugore. 200 persona të plagosur maksinetë rrugore, rreth 100.000 persona djenë të rritë, djenë nanash, që dërgohen e pijen vetëm kokainë, që do të shkojnë për fatë keqë dretë heroinës. Duhet një revolt studentore, intelektuale, me akademik, me popull, të rrezet trapatit kërësore, po doni të njëj shumë telefonus nga halët më të ndryshme. Njëna shama gjerancën, tjetra shama pozitën. Pashka të rrut trapatit kërësore, nuk kemi Shqipërit sigurt, nuk kemi ekonomit lartë, nuk kemi politika sociale e tje e tje. Duhen intelektual, akademik, studentor, të shkatre tre partit kërësore, pashka të rrut tiranën zyrtare, me lullë bashkën kryje, se Shqiptare po hikin se nuk kanë shpresë. Duhen hesh një herë e përgjithmonë. Duhet me marë lullë Shtetet Bashkuarët Amerikës, studentat, dhe shkatre një herë e përgjithmonë, po do në që këtoni. Pasohet e 2017-ës në kanë lonë një trashgimi të keqe, pra do të ketë për sëri viktima dhe viktima nga ona armës gjarit dhe kshendenet rrugore. Dhe të drogës. India është e mjerushme, nuk ka shpresa me lullbashën që presim që dhima 3-4 vitesh. Lullbashën e kalon partin dogmatike në skitter. Përshëndes, zoti bashkim. Faleminderit që ju sillni këto mendimet ashtu siç i keni. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem. Ju lutem flisni. Mirë, vetëm ju dëgjoj shumë dobët, ngrini pak zërin, ju lutem. Gati nuk ju dëgjoj fare. A do mund të thiesi kur më të dëgjoni atë kurse mos interpret. Po flisni. Vetëm ngrini zërin se dëgjoni shumë dobët. A dëgjoj domethënë. Nuk duhet të marrë zgjon. Kur të marrim telefon mos interpret të rrezikut. Se mora vesh, vetëm kaq kishe. Harxove kot këtë minutë, këtë ka probleme dhe njerëzit që marrin telefon. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem. Ju lutem flisni. Të represim dikë tjetër dhe në këto 4 minuta që në kanë ngelur. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, desha të flasim. Po bashkë po flasim, zotëri, urdhroni, publiku po na dëgjon dhe këtë bisedë që bëjmë. Përshëndetje, zoti bashkim. Përshëndetje edhe njëherë, urdhroni. Unë të përgëzoj për durimin. Po flisni, ju lutem. Si ka mundësi të ngjesh gjithë këto ignoranta që japin direktiva dhe janë kërkushi për vete? E po tani se cili për zjedh vetë se çfarë do të thotë para publikut. Nuk i dëgjoj vetëm unë, është edhe publiku që i dëgjon. Të lutem shumë. Urdhroni, flisni. Cilat janë mendimet tuaja? O zoti bashkim. Po. Kur del një pensionist dhe jep direktiva, shteti ka marru. Prandaj ju keni një qortim për ata që japin direktive që të bëjnë një dialog më mirë, le të sjellin hallë dhe problemet e tyre. Po çfarë hallë ndjerë ata, më ata bëjnë leksione gjithë natën, i shkruajnë në përplasje o bashkim. E po ka dhe këta ato çfarë ti bëjmë? Si dhe qoftë, unë e marrë këtë gjë si një qërtim për të gjithë ata që këtu përpiqen që të tregojnë në t'japin direktiva. Nuk është ky qëllimi i emisionit tonë. Emisioni ynë indekson problematikat e jetës qytetare dhe në fund të fundit është një apel për të zgjuar, për të marrë përgjegjësit tona qytetare. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, bashkim. Po, flisni, ju lutem. Jam një qytetar nga Vulçiza. Po. Po na kanë vuri drejtori shein kaj aty. Po? Një drejtor spitali, një hajdut. A tani, një minut, kur fillojmë vëmë epitete për dikë, duhet themi emrin tonë. Po, nuk vizitoj një zajër, rrigjit ditët rrugave. Një minut, pse keni kaq me mblef dhe pare punës? Keni në një lidhje private, në një mblef privat? Jo, jo. Po tani, duhet thoni emrin tuaj, kur përmend emrin e dikuj tjetër, apo ja? Me e pak ta. Po, mire, po,
ata jemi qytetarë, ai. Atëre, jo, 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 në këtë rast se ne nuk i verifikojmë dot në këtë moment sa të drejtë ke ti, sa drejtë ka ai, nga ç'motiv nisën ju. Prandaj thuhet emri dhe merret përgjegjësia për të gjithë epitetet që bëhen pastaj, apo jo. Kemi edhe një minutë kohë për një telefonat të fundit të shkurtër. Urdhëroni, mirëmëngjes. Urdhëroni, lutem. Përshëndetje, zotë Bashkë. Po, jemi në minutën e fundit të emisionit tonë, urdhëroni. Përshëndetje, zotë Bashkë, shkurtër sa një ditë fjalë. Po, flisni, lutem. Na falit për shqetësimin. Flisni. Po, shiko, unë mendoj që se dikush fol propozitën, dikush propozitën, ne jemi pozitë opozitë shqiptarë, kanë kriju pluralizëm dhe për këtë nuk duhet të vetë në dishim që përfundojmë në një blok. Po, sigurisht. Ne mendojmë sipas meje, apo kënd, që për sa i përket drejtësisë në Shqipëri, drejtësia e Shqipërisë duhet të fillojë që në vitet e komunizmit. Pasi të verifikohet komunizmi dhe të dalë drejtësia e komunizmit, pastaj do të vendoset drejtësia brenda këtij 28 vjeçari që fillon nga Dyprilli e këtij. Qartë. Nëse kjo nuk vazhdon apo nuk mund bëhet, për mendimin tim është mund të themi pseudo drejtësi, pseudo drejtësi. Po, dhe unë ju falenderoj dhe juve që sjelli mendimin tuaj, ishte telefonata e fundit për ditën e sotme. Tani ftoj regjin të vazhdoj me informacionet të tjera.